alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dita e pari muaj Ramzan kanë ardhur disa pyetje. Pyetja e pari është me çfarë gjëra prishet agjerimi? Dihet agjerimi prishet. Agjerimi çfarë është? Koncepti i agjerimi është ndalimi nga imsaku deri në parendimin e diellit, nga ngrënia, pirje dhe marrëdhënia intim. Atëherë, kur do diçka kundër atij, prishet agjerimi. Kuptimi është nëse ka ngrënë qëllimisht, ka pirë qëllimisht diçka, ose ka bërë marrëdhënia intim qëllimisht, prishet agjerimi. Një. Dytë, agjerimi prishet kur bëhet kuptimi është vjedhja qëllimisht. Nëse pa dashur ka dalë vjedhja, pa veprimin ton, nuk prishet agjerimi. Atëherë vjedhja qëllimisht prishet agjerimi. Edhe treti, agjerimi prishet edhe me pirje duhan, se zakonisht njerëzit nuk dinë që pirje duhan prish agjerimi. Prishet agjerimi me pirje duhani. Edhe disa hoxhallar thonë në vendin ton, prishet agjerimi me surum, edhe me gjulpera, po nuk prishet agjerimi as me surum as me gjulpera. Edhe qoftë surumi është për ushqim, prap nuk prishet agjerimi. Se agjerimi prishet me ushqim real që ha robi, ose futet nga hyrje normal, nga vrima normal që hyrin deri në stomaku direkt, me atë prishet agjerimi. Nuk prishet agjerimi me surum që merr forcë. Ashtu ne marrim forcë për etja kur jemi në air kondicion. Ashtu ne marrim forcë kur jemi duke bërë not, trupi jon merr forca, hyret ujë edhe ikën etja. Po me kështu lloj gjëra nuk prishet agjerimi, ashtu nuk prishet me surum agjerimi, pa asnjë diskutim, se nuk hyret direkt. Po nëse futet ilaç, ushqim, diçka nga vrimat, nga goja, nga hund, ashtu nga organet para mbrapa, ose dikush është i sumur dhe ka dhënë ushqimi nga sipër me tub me një diçka që hyret direkt në stomak, me atë prishet agjerimi. Sot mëngjes erdhi telefon në kohë si fut, pas 2 ora, 1 ora, një vëlla musliman ma dërgoi mesazhi që isha në gjumë edhe ma doli gjumi, po ishte prishur ëndër. Kuptimi ishte që ka dalë spermë në gjumë. Po a prishet agjerimi apo jo? Nuk prishet agjerimi, edhe pse ka dalë spermi në gjumë, nuk prishet me këtë agjerimi. Me veprimi vet, nëse një njeri zjerr spermi, atëherë prishet agjerimi. Një vëlla musliman ka bërë pyetja që unë kur jam i zgjuar isha gjunup. Tani koha ishte pak, një qerek ora, gjys ora, a ha ushqim apo marr gusul? Atëherë ai i pari le të ha ushqim, edhe le të filloj agjerimi, edhe pas sa po mbaron sifuri, atëherë le të merr gusul, agjerimi është në rregull. Kuptimi është agjerimi fillohet me gjunublik, nuk do të fundohemi. Kuptimi është që duhet marrim gusul pas ngrënia sifuri. Një pyetje tjetër ishte që një grua është i shtatzan, grua im është i shtatzan, edhe ka frikë për fëmija, nëse bën agjerimi, atëherë do pson gjatë dita, atëherë ka lega ana sharieti, ka fe Allahu xhaleshanu, grua që është i shtatzan, ose është grua që jep duke dhënë xhiri fëmijën e vet, ato gra nuk kanë lega sharieti që mos agjerojnë, let agjerimi len, edhe pas Ramazan do shluhen agjerimit. Një pyetje erdhi që a është e vërteta që nuk lejohet të falemi namaz deri 20 minuta pas imsaku? Jo, shariati koha sabahu hyret, sa mbaron imsaku fillon koha sabahu. Sa përëndohet dieli, fillohet koha akshami, ashtu sa bëhet imsaku, fillon koha sabahu. Atëherë nëse xhamia ka organizimin e vet, po përveç xhamia, nëse ka mbaruar koha imsaku, sot si kam parë kalendar ishte 4:58, atëherë pas ora 5 mund të fal njeri namazi. Nuk ka asnjë gjë, kurse xhami ka programin e vet. Ishte një pyetje nga një vëlla musliman tjetër që imami ka falur vitri 3 rekat,
pa ndërprerje. Tani në qoftë se e brapa imam quhet, por kjo është vlezër pa njohuri nga imamët. Hadithi dërguar Allahu xhallahu shanu nuk ka kaq kuptim, ai kuptimi që janë duke marrë ato, që nuk ulte fare namaz. Nuk ulte ulje salami. Ky është kuptimi i hadithit. Gjithë muhaddisin ashtu ka dhënë shpjegimi. Pse është hadith sahih në transmeton Imam Muslim rahimahullah. Kana yaqudu ala kulli rak'atayn. Dërguar Allahu xhallahu shanu ulte edhe thonte tahiyat në çdo 2 rakat. Kjo është ligj i përgjithshëm. Atë nuk ka asnjë namaz në shembull në shariat i dërguar Allahu xhallahu shanu edhe nëse falemi 4 rakat ku nuk ka as ulje mes ato dy. Akşami që ka 3 rakat ka ulje, atëherë edhe vitri ka ulje aty. Edhe kur ka kuptimi që nuk ulte fare, është në hadith profesional dërguar Allahu xhallahu shanu falte vitri 9 rakat edhe nuk ulte fare. Po nuk është kuptimi nuk ulte për salam. Ai ishte ulja për tahiyat, edhe është lejuar falja 8 rakat vazhdimisht edhe pastaj fundit bëhet vitri 1. Ngrihet edhe falet 9, quhet 9 rakat vitr. Por nuk ulet fare, kur bën studimi vet me librat lexojnë këtë fundja del. Edhe kjo është problemi i çdo xhamit ton. Por namazi i vitri është ulja në 2 rakat, ngrihem makam pastaj falemi. Prap namazi quhet çfarë do lej, ai imami ka përgjegjësia. Prandaj nuk duhet i shqetësohemi për ato vëllezër që falin namaz ashtu edhe thon vitri ka falur imami ashtu, namazi është në rregull. Lusallahu madhur Allahu xhallahu shanu be Ramazani let për neve edhe për nushëm.